Strategjia e re decentralizimi 2023-2030 parashikon rritjen e kapaciteteve të qeverisjes vendore për ofrimin e shërbimeve, si dhe të autonomisë fiskale vendore. Synimi kryesor është rritja e nivelit të autonomisë financiare të pushtetit vendor, veçanërisht duke rritur nivelet e financimit të funksioneve vendore. Rritja e autonomisë fiskale është parashikuar të arrihet nëpërmjet rritjes së të ardhurave vendore nga tatimi mbi pasuritë e paluajtshme, rritjes së pjesës së taksave të ndara si dhe gjenerimit të ardhurave nga aktiviteti ekonomik i njësive të veçqeverisjes vendore nëpërmjet përdorimit më eficient të aseteve vendore. Ky objektiv mund të synojë në një periudhë afatmesme që të arrihet niveli të ardhurave totale vendore në përqindje të prodhimit të brendshëm bruto, i barabart me mesatarin e të ardhurave të vendeve të rajonit që është rreth 5.2%. Nërsa në afat gjatë, mund të synohet e arrit mesatarja vendeve të bashkimit Europian prej 10.6% të prodhimit të brendshëm bruto. Realizimi i plotë i objektivave të strategjisë si ndërthurja decentralizimit fiskal dhe funksional është parashikuar të bëhet i shtrirë në kohë. Tradicionalisht, theksi i decentralizimit fiskal dhe rritjes së të ardhurave është tatimi mbi pronën, për shkak të potencialit për financat e pushtetit vendor duke mbetur relativisht një taksim më i drejtë në krahasim me taksimet e tjera. Të ardhurat nga taksat mbi pronën për Shqipërinë zonë rreth 20% të ardhurave të veta dhe veçqeverisjes vendore dhe mbeten të ulta krahasuar me vendet e rajonit. Për Shqipërinë, të ardhurat janë rreth 0.3% e prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa rajoni ynë ka një mesatare prej 0.7%. Modeli Europian sugjeron që një perspektiva afatgjatë ka shumë hapësirë për rritjen e të ardhurave nga taksimi i pronës. Ndaj bashki do të bënë pjesë një reforme që ka dy objektiva, afatmesme dhe afatgjata. Objektivi afatmesëm do të jetë rritja të ardhurave për të gjitha kategoritë e tatimit mbi pronën, si për tatimin e ndërtesave, truallit apo tokës bujqësore. Si objektiv afatshkurtër, mund të jetë rritja të ardhurave nga taksimi mbi pronën në 0.7%, nga 0.3% e prodhimit të brendshëm bruto që është aktualisht nëpërmjet zgjerimit të bazës së tatueshme fal administrimit më të mirë fiskal. Objektivi afatgjatë do të synojë rishikimin e taksimit mbi pronën dhe vlerësimin e përshtatshmërisë së nivelit aktual të tatimit, i cili mbetet i ulët krahasuar dhe me vendet e rajonit, si dhe më i ulët në krahasim me koston administrative të mbledhjes së tij. Ndërsa aktualisht po punohet për taksimin e ndërtesave mbi bazën e vlerës së tregut, në planet e reformës është edhe taksimi truallit mbi bazën e vlerës së tregut. Po ashtu, rritja sipërfaqes së ndërtuar aktualisht e reflektuar në rritjen e të ardhurave nga taksa e ndikimit në infrastrukturë, pritet të rezultojë në një rritje të bazës së taksueshme për tatimin e pronës në vitet në vijim. Si pjesë e rritjes së eficiencës së mbledhjes së taksës së pasurisë, përveç normës së mbledhjes duhet konsideruar dhe ulja e kostove administrative të mbledhjes së kësaj takse. Referenca tregojnë se norma vjetore kostos administrative kundrejt totalit të ardhurave luhatet nga 2% deri në 5% në vendet e zhvilluara dhe rreth 6% në vendet në zhvillim. Normat mbi 10%, sikurse është rasti i Shqipërisë, tregojnë për problematika serioze në administrim. Në listën e ndryshimeve që pritet të ndërmerren në fushën e taksave ekziston mundësia zhvilluara qendrore të ndërhyjë në ligj duke mundësuar një metodologji të re të ndarjes së taksës nga tatimet kombëtare, duke përfshirë si përfituese dhe vetë bashkitë, ashtu sikurse edhe të rrisë përqindjen që shkon për pushtetin vendor, nga renta e shfrytëzimit të burimeve natyrore.